zhvillimet kryesore në arenën globale, do t'i analizojmë në këto momente në një intervist me ekspertin e marrëdhënieve ndërkombëtare, Zotin Kreshnik Osmani, një herë është dhe kryetari i lëvizjes së dheu, mirë se erdhët në studion e dy CNN, gjithmonë kënaqësi. Zoti Osmani, dhe unë do doja në fakt fillimisht të flasim për një lajm të orëve të fundit, ku Schroeder, që ka qenë kancelar i Gjermanisë, është vetë ofruar si ndërmjetës i paqes në luftën mes Rusisë dhe Ukrainës. Fillimisht, pse vetë ofrohet Gerhard Schroeder? Sepse ka qenë mik i Vladimir Putin, apo ka diçka për te kësaj? Si e lexoni? Atëherë, në mbrëmjen e 9 dhjetorit të vitit 2005, vetëm 17 ditë pasi Gerhard Schroeder ishte larguar nga detyra e kancelarit të Gjermanisë, në telefonin e tij personal mbrin një telefonat nga presidenti rus Vladimir Putin, i cili me humor, pasi e përshëndet mikun e tij Schroeder, i thot me humor, tashmë që nuk je më kancelar i Gjermanisë, a ke frikë të punosh për ne? Kjo telefonat, që është bërë editur më vonë edhe nga intervistat dhe bisedat që ka patur ish kancelari Gjerman me shtypin botëror, cili ka shfaqur shqetësim të lartë lidhur me këtë, ka folur për këto kontakte dhe për këto takime. Gerhard Schroeder ka qenë pika kyçe, apo via, apo linja ndërlidhëse, ndërmjet projeksionit Gjerman për të ndërtuar një ekonomi më të mirë, që do të bazohet si pas projeksionit të tyre ekonomik mbi një energji të lirë, ku do të bazohet mbështetet ekonomia Gjermane. Gerhard Schroeder ka qenë një linjë ndërmjet interesave Gjermane dhe interesave ruse. Sigurisht, ne duhet ta kemi parasysh që Gjermania është nën presion Shtetet Bashkuara të Amerikës prej luftës dytë botërore, është një shtet i cili në politikën e saj zyrtare ka luajtur një rol të drejtë për drejtë të besnikërisë plot me aleancën e Atlantikut Veriut, me NATO, me Amerikën dhe me perëndimin, pra me boshtin, me hemisferën perëndimore në përgjithësi, por nga ana tjetër, një pjesë e madhe e gjermanëve apo e Gjermanisë së dytë, Gjermania e nëndeshme, ka flirtuar apo ka hapur linja, ka mbajtur linja të qarta me Rusinë. Prej këtyre linjave ka qenë Gerhard Schroeder, i cili ka patur poste të larta drejtuese në bordin drejtues. Diçka, zoti Osmani. Është shumë i rëndësishëm ky fakt në bordin drejtues të Gazpromit, pra, dhe të Nord Stream 2-shit, ka qenë, ka punuar Gerhard Schroeder. Pastaj shkojmë më tutje dhe të kuptojmë. Që do të thotë, ky bashkëpunim ka nisur me njëherë sapo Schroeder la kancelarin, apo dhe kur ishte kancelar, Vladimir Putin i ka bërë oferta, le të themi, për ta joshur? Shiko, ne nuk hym dot këtu, sepse i bie që të akuzojmë një kancelar gjerman në detyrë. A i ka thënë që telefonatën unë e ka marrë në datën 9 dhjetor të 2005-ës, 17 ditë, 17 ditë pasi unë jam larguar nga detyra e kancelarit. Ka patur oferta zyrtare, pa dyshim, që ai ato të mëdhëshme nuk i di. Jo, ai ka qenë strateg, arkitekt, projektues, mbështetës, frymdhënës, frymëzues i të gjithë afrimit të Gjermanisë me Rusinë për nevojat e ekonomisë gjermane, ekonomia më rëndësishme e Europës, e cila ka nevojë të pi energji, ka nevojë të thith energji, naft, gaz. Sa më i lirë të jetë kjo naft dhe ky gaz, aq më shumë do të ecë ekonomia gjermane përpara. Në para se fillonte lufta, kishim 33% të ekonomisë së Gjermanisë që kishte varësi, pra në gaz rus, 3%, dhe tashmë ka kaluar në 51%, gjë që nuk është parë mirë nga halatët përëndimor. Kjo do të thotë që Gjermania, prej herët, bashkë me Schroederin, ndoshta dhe me Angela Merkel, e cila e pasoj dhe vjoj frymën e Schroederit në ngritjen e madhe ekonomike që pësoj Gjermania, ishin të orientuara nga fryma që ne interesat i kemi me tregun rus, qoftë si treg konsumator, për eksportet gjermane, por qoftë edhe për energjin, e cila është fryma dhe zemra që pulson
ekonominë gjermane. Për këtë arsye, ne nuk mund të flasim sot për lidhje të drejtë për drejta të Schroederit, por është e qartë që ai e ka, nuk e ka mbajtur të fshehur që Gjermania ka punuar prej viteve të gjata, prej dekada, ka 2-3 dekada që punon fort me Rusin, sepse thot kam interesat e mia ekonomike. Si shpar në Europë? Është parë në Europë, është parë sigurisht me zhgënjim nga pjesa e cila beson se duhet jemi të gjithë bashkë në kampin perëndimor, duhet jemi të gjithë luajal dhe besnik ndaj NATO-s, ndaj vlerave të perëndimit, ndaj liberal world order, shtrirja hegemonist liberale kërkon prej të gjithë kampit që të jenë solid, por të gjitha palët kanë luetur që ekonomia tyre të rritet dhe të fuqizohet, kanë qenë të detyruar apo kanë hapur linja me Rusin, sepse rezultati i kundërt ndodhi sot. Pra, ekonomia e Gjermanisë sot është në vitin 2023 kanë rritur, ka qenë njëra nga ekonomitë me më pak rritje në botë, me 1.3%. Në pra ka pasaj me 0.3% më fal në 2023-in, kurse në muajt e para të 2024-s që jemi tashmë, Gjermania po tregon se ka psuar një lloj përmirësimi deri tek 1.3% për arsye se çmimet e gazit dhe të energjisë në përgjithësi pas luftës në Ukrainë u rritën me tre fish, pra u tre fishuan, ndërsa tani edhe pse kanë rënë çmimet, vazhdojnë të jenë në dy fishin asaj që çmimet ishin përpara se lufta të fillonte. Për këtë arsye, Gjermania nuk e fsheh faktin që ka flirtuar me Rusin, ka hapur rrugë me Rusin për nevojat e veta ekonomike. A i shkon kjo në favor NATO-s apo nuk i shkon në favor NATO-s, këtu pastaj na duhemi të kthehemi tek citati i famshëm i sekretarit të partë brunat aleancës Atlantikut veriut NATO, Lord Lansing, i cili ka qenë ish këshilltar ushtarak i Winston Churchillit, dhe ai ka thënë the purpose of NATO, arsyeja e gjendjes së NATO-s është to keep Americans in, ti mbajmë amerikanët brenda, Germans down, Gjermanët poshtë, and Russia out, dhe Rusin ta mbajnë jashtë. Pra këto janë tre themelet e orientimit strategjik të NATO-s, përse u gjën NATO-ja. Të mbajmë Amerikën brënda, të mbajmë Gjermanin poshtë, të mbajmë Rusin jashtë, tha ai. Tashmë, a e ka mbajtur linjën Gjermania, apo se ka mbajtur, Gjermania thot, ekonomia ime që të rritet, ka nevoj të pi naftë, ka nevoj për gazë. Amerikanët nuk na japin gjë, na japin lafet bukra dhe demokraci, atëherë thot, ne do flertoj me Rusin. Kjo ishte. Gjermanët nuk...